Përshëndetje miq, gjykata e apelit e krimeve të rënda e kalon në burg Fredi Belerin, duke e hapur kështu edhe një herë luftën diplomatike midis Shqipërisë dhe Greqisë, ku kryeministri Mitsotakis vazhdimisht bënte presion për lirimin e Belerit. Mbas këtij akti, I bie që Fredi do rri edhe për ca kohë në burg dhe pasaj mbetet e hapur çështja e betimit. Në fakt ka një tërheqje të Greqisë për sa I përket çështjes Beleri dhe kjo është pikërisht betimi I Belerit. Në kërkesën e tij të fundit Mitsotakis thoshte që neve nuk duam të ndërhyjm në problemet e shtetit ligjor, neve nuk duam të ndërhyjm te drejtësia sepse është larg mendsh që neve një shtet evropian I Bashkimit Evropian të ndërhyjm në çështjet e drejtësisë, por neve mendojmë që Beleri mund ta bëj betimin e tij si kryetar I bashkisë. Në qoftë se neve e shohim me lupë të ftohtë, I bie që Mitsotakis është tërhequr. Është tërhequr për disa faktorë. Së pari është këmbngulja e Ramës I cili nuk lëshon pe për sa I përket çështjes Beleri. Rama vërtet ka thënë që u nxitova kur fola, por Beleri po e bën burgun kokër më kokër, dhe po e bën ca për këto vjedhjet e votave edhe ca për atë pjesëmarrjen në masakrën e peshkëpisë. Interesant ishte një sondazh që thoshte që 85% e shqiptarëve janë dakord me qëndrimin e Belerit në burg dhe me masat që ka marrë sistemi I drejtësisë. Pika e dytë kishte të bënte me Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian thoshte që çështja Beleri është një çështje drejtësisë dhe ky është një qëndrim në fakt I vjetër I Bashkimit Evropian. Ajo që është e rëndësishme ishte që Departamenti I Shtetit thotë të njëjtën gjë. Pavarësisht se Mitsotakis në fjalën e tij u përpoq që në konferencën për shtyp u përpoq që ta paraqiste qëndrimin e Departamentit të Shtetit si një qëndrim pro-grek, në fakt ka dy faza. Në fazën e parë, zëvendësi I Departamentit të Shtetit qesh me pyetjen e gazetarit grek. Imagjinoni tashti një perandorisë e perandoria amerikane që e ka problemet në Ukrainë, ka problemet në Kinë, ka problemet e armatimit bërthamor të Koreas së Veriut. Duhet I bjerë në mendje se ku është bashkia e Himarës që ka një kryetar bashkie Fred Belerin që është në burg për vjedhje votash. Do të thonë, imagjinoni se si e shikojnë sytë e një amerikani këtë çështje. Dhe mua më kujtohet që kur Bill Clinton I kërkoi një senatori, në mos gabojmë, të Kalifornisë, demokrat, që t'i jepte votën për luftën në Kosovë, senatori I tha, unë jam dakord, tha, për luftën në Kosovë, por duat ju shpjegoj zgjedhësve të mi se pse do hymë në luftë për një shtetë 10.000 kilometra katrorë dhe 2 milion banorë I cili është sa një qytet mesatar I Kalifornisë. Të që imaginoni Departamentin e Shtetit që duhet të di se qa problemesh ka një krahinë Shqipërisë që quhet Himar, një komunë Shqipërisë që quhet Himar, ku 2.000 votus I thonë vetës grek dhe kanë zgjedhur Fredi Belerin dhe Fredi Beleri është në burg. Dhe më kotë mbas pyetjes që bëri gazetari grek, I cili tregoi një provincializëm të papar, në të paktën të ishte informuar nëse Departamenti I Shtetit është I informuar për këtë çështje, zëdhënësi qeshi dhe tha që do t'ju bëj me dije. Dhe zëdhënësi tha të njëjtën gjë që kishte thënë më përpara Departamenti I Shtetit që në fakt është qëndrimi I desk officer I atij që mbulon Shqipërinë në Departamentin e Shtetit, cili tha është një çështje e shtetit ligjor. Dhe kjo I vë kapak. Tështi, me sa mund Greqia I futet harxhimit të kuotave të saj, të krediteve të saj në Departamentin e Shtetit, ndërkohë që ka një problem me Turqinë dhe I harxhon këto kredite për të marrë me një kryetar komune, të një komune të humbur të Shqipërisë, sepse është një komune cila sado që neve si shqiptarë më dhe I na pëlqen, jemi kërthizë e botës, por është një komune cila nuk kap as le themi sa një lagje e vogël e një qyteti mesatar e europian ose amerikan, sa mund të shqetësoj botën.
Dhe me sa duket, Rama ndjehet I qetë nga ana diplomatike, ndërsa përsa I përket anës gjyqësore, duhet thënë që qëndrimet të tilla, le të themi, konsekuente të shkallëve të drejtësisë shqiptare, janë të tilla që të bëjnë të besosh që Fredi Beleri do të bëj burgun kokër më kokër. Por problemi tjetër është që Greqia, pse e bën Greqia gjithë këtë luftë? Greqia ka humbur teren vazhdimisht në Shqipëri, neve jemi të vedishëm që në qovë se dikur Greqia ishte meka e migracionit shqiptar për vetë faktin e lidhjeve toksore që kishim me Greqinë, me kalimin e viteve shqiptarët u forcuan ekonomikisht, ata që mbetën në Greqi filluan hapën bizneset e tyre, lindën fëmijët e tyre që kanë pasaporta greke, që bëjnë shërbimin ushtarak aty, por mbas viteve 2000, vite 2000 e mbrapa, një pjesë e mirë e tyre filluan të ikin drejt vendeve më të pasura, si që ishin Italia dhe Gjermania, dhe shtetet e bashkuara dhe Kanada, kush kishte mundësi. Sot, në vitet e fundit është rritur një emigracion I cili shkon madje edhe nga Italia dhe Gjermania I ikë në drejtim të Kanadas edhe të shteteve të bashkuara për shumë faktor, sepse është një krah pune I specializuar, është një, le themi, racë kaukaze, nuk është mirë ta themi, por ekzistojnë këto në shtresa kulturore, të cilët janë të mirë pritur në kontinentet të cilët si ai Amerikan, ku po mbyten nga vala emigracionit Meksikan. Dhe gjithashtu kemi edhe një rritje të fuqisë të diasporës shqiptare. Sot diaspora shqiptare nuk është më diaspora e pjatalarzve, e muratorve, por është diaspora e një pjesë të mirë që janë biznesmen, që janë të fuqizuar ekonomikisht dhe që e shofin, le të themi, më me krenari qenien shqiptare dhe e shofin më me krenari qëndrimin që qeveria shqiptare mban sidomos ndaj ekspansionit grek. Dua të kujtoj këtu që grekët na pritën për duhet të kuptojmë diçka që në kohën që na pritën Greqia kishte filluar ndjente nevojën për krah pune, siç po ndjejmë neve tashti. Dhe neve ju çuam një emigracion të mirë kualifikuar. Ata vërtet na pritën, por siç e thotë edhe miku im Amarido Pregapusa, edhe kur të vjen një njeri ditën e parë, ditën e dytë, mban me bukë ditën e tretë, I thua çfarë pune do bësh sepse nuk mund të vazhdoj të mbaj. Kështu që neve na mbajtën sepse kishin nevojë për krah pune dhe ne punuam. Punuam, kuptohet që ishte dhe ai frustrimi I momenteve kur të para, ku neve të huaj të shikonim me shumë, le të themi, me shumë idolatrizëm, por me kalimin e viteve, me fuqizimin tonë ekonomik, filloi që ky lloj shikimi binte. Dhe sot shqiptarët janë më të pasur, sot shqiptarët ndjehen më të fortë dhe Greqia dhe po bën një luft që të arriqoj marrëdhënien me Shqipërinë në vitin 90-2000, atëherë kur Shqipëria ishte ende e varfër dhe e frustruar. Mirë, kjo është një luft e humbur që në partencë. Neve e shikojmë edhe vetë në emisionet e dritares që zënë shumë vënd dhe shumë shikus emisionet historike. Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë që një moment, një kompë, është fuqizuar, është I pasur, do të di historinë e tij se nga vjen. Dhe shqiptarët janë në këtë fazë. Shqiptarët janë më të pasur, shqiptarët janë më mirë ekonomikisht dhe tashti kërkojnë identitetin e tyre. Kërkojnë që t'i tregojnë botës se kush janë. Këta nuk janë më ata emigrantët, nuk janë pasardhës të sklevërve të Amerikës që merrnin mbi emrat e pronarëve të sklevërve, por janë shqiptarët të cilët kanë një histori për cilën janë realisht jemi krenar. Dhe kjo është Shqipëria sonë, prandaj lufta e Greqisë për ta kthyer Shqipërinë edhe një herë në vitet e shkuara është një luftë e humbur. Këtë e ka kuptuar dhe Rama, I cili po mban një qëndrim I cili nuk ka lidhje me të shkuarën e marrëdhënieve tona me Greqinë. I vetëmi që se ka kuptuar është Berisha, I cili që në fillim geci Belerin si një personaj konfliktual, me potenciale konfliktuale, nuk po I hymë
historisë së tia, por që në fakt po I kthehet në bumerang, sepse gjithaj Berisht nacionalist, sovranist, etj., që anamoloisi në kohën e faltore, rezultohi një aleat I Belerit për t'i vënë një min me sahat Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit. Rezultoi një bumerang për të. Por, mbi të gjitha është një bumerang për Greqinë, është për një Greqi e cila duhet ta kuptojë që tashmë Shqipëria nuk është më një vasal, nuk është më një vazhdim I Epirit, është një shtet sovran, me cilin duhet sillet me kujdes, një shtet I cili nuk e ka problem që të fusë në burg çdo shtetas të saj që shkel ligjet. Qoftë ky me kompsi shqiptare, qoftë ky I minoritetit grek, ose I vetë deklaruar grek, si që është Fredi nga Progonati, ose I komuniteteve Macedonse, Gorane, edhe tjera janë rreth 10 minoritetet cilat njifen në Shqipëri, minoritete kulturore, minoritete etnike, por njifen në Shqipëri si minoritete, dhe ndërko, Greqia nuk ka nënshkruar kartën europiane të minoriteteve. Është I vetmi vend që nuk e ka nënshkruar, kështu që nuk mund të na japi leksione as në këtë pikë. Si gjithmonë, unë ju falenderoj që jeni pjesë shikues të komentit të ditës dhe ju rikujtoj që të bëni pjesë e Dritare TV, të bëni subscribe, duke ju rikujtuar gjithashtu që të lini komentin tuaj. Ju faleminderit.